Arbana ha programin me një zë shumë të qetë, duke thënë, yje mirë mbrëma. Banorët të shqetësuar nga zëri i saj, kuptuan që diçka jo e mirë kishte ndodhur. Ju lutem uluni në përvende dhe mos më ndërprisni deri në fund. Ajo filloi të tregoj që studio ku ajo prezenton është e zbrazët, pa publik, sepse sot është një ditë zie. Një sulm terrorist ka goditur Top Channel dhe si pasoj ka mbetur i vrar një nga rrujet tona të sigurisë. Menduam që është e udhës që ju ta dini, që shtëpia ku ju jeni është më sigurt se që ka qenë gjithmonë. Por nëse njëri nga ju ndjen se nuk e përballon dot këtë rrugtim në vazhdim, ne do ta kuptojmë. Banorët filluan të japin ngushëllimet e tyre për familjen. Një ndër ta ishte edhe Luizi, i cili u përlot dhe tregoi që e kishte njohur personin të cilin e vran. Luizi premton familjen e të ndjerit që çka do që të marrë me vete, një pjesë të saj do t'ja dhuroj atyre. Në fund Arbana i pyet banorët a dëshirojnë që ata të vazhdojnë qëndrimin në Big Brother apo jo. Dhe vendimin do t'a marrin ditën e shtunë.